Përshëndetje, mirë se erdhi në kanalin tim. Për ata që nuk e din, edhe nuk më njohin mua, sigurisht nuk kanë gata të din, unë i adhuroj surprizat. Të më thënë, mua më pëlqen që ti bëj surprizat të tjerëve, po jo të marr për vete. Kështu që nëse po e dëgjoni këtë, mos më bëni surpriza asnjëherë, sepse vërtet i kam shumë inat. Unë e kam shumë qejf të organizoj evente për të tjerët, të shikoj që kënaqen, edhe gjëra të tilla. Kështu që sot do bëj të njëjtën gjë. Sot, po them sot sepse faktikisht është data 2 qershor. Por përveç kësaj kam nisur me këtë organizimin që në mars. Pse do thoni jo? Unë po organizoj darti Ditelindjen Surprize. Darti mbush 25 vjeç dhe doja që të organizoja Ditelindjen Surprize sepse doja ta çoja over the board të gjithën. Më është dashur shumë kohë që të bisedoj edhe me miqtë e tij që jetonin jashtë për të organizuar edhe pjesën e biletave. Më është dashur kohë që të organizoj për eventin, për lokalin, edhe për kompaninë që do ta marrë përsipër. Për të gjitha këto, që edhe ju të shikoni se si mund të organizoni një event duke mos pasur shumë kohë, do t'ju tregoj sot se si do bëhet, domethënë te kjo video, se nuk do t'ju tregoj vetëm sot. Dhe uroj shumë që t'ju pëlqej. Unë jam shumë entuziaste, mezi po pres që të shikoj edhe finalen fare se si do përfundojë e gjitha. Dhe Shihemi për 2 sekonda. Parkova, se nuk doja të flisja duke i dhënë makinës. Tani po iki që të bëj takimin tim të parë me kompaninë që do të marri përsipër, domethënë që do të më ndihmoj me organizimin total të eventit. Flas për Sara Event, besoj se e keni dëgjuar, sepse edhe jo nuk e kam unë. Dhe pasi të bëj këtë takimin, do shkojmë tek Plaza, sepse tek Plaza do të organizojmë edhe Ditelindjen. Do shkojmë atje sallat, kush na përshtatet më shumë atë do zgjedhim. Kështu po nxitet se atëherë unë jam me Sara këtu, që është dizajnere e Sara Event, e cila do më ndihmoj me të gjithë detajet, sepse unë ju e dini nuk kam kohë të mjaftueshme, po edhe nuk i kam pajisjet, sepse Sara ka të gjitha gjërat që mund të dëshironi, lulet, qyrinj, skarriget, larta të shkurtra, gjithë gjërat. Kështu që do shkojmë tek Plaza tani. Do shkojmë tek Plaza tani edhe do shikojmë sallat se kush do na pëlqejë më shumë. Edhe pse kemi një ide pak a shumë apo jo. Po. Hajde mirë mos rilaj. Okay. Paka shumë të gjithë diskutimet që kishim, dham disa ide. Sara ndërkohë do m'i dërgoj edhe me mesazh, që do t'i shikoni edhe aty, se ne do bëjmë biseda edhe pa ju. Dhe pastaj do shikojmë se si do shndërrohet kjo salla këtu. Shihemi, duhet të rresh një baner nga Rezi? Okej. Është data 22, domethënë kemi bërë gjitha përgatitjet, nuk i kemi mbaruar akoma gjitha, tani sapo mora këtë posterin banerin që sapo pat. Jam shumë kështu spondjen. Jam shumë nervoze, shpresoj shumë që të bëhet çdo gjë në kohën e duhur. Unë sapo xhirova një video në fakt në Cineplexi, edhe prandaj jam pak e skuqur këtu sepse hoqa atë Mickey Mouse që kishte tek koka. Do e shikoni atë videon shumë shpejt, ose e keni parë, nuk e di, varet si kanë nesër xhirimet. Tani nuk ka asnjë ide, domethënë që kjo gjë do krijohet. Përveç kësaj, është irrituar me të gjithë ne, sepse neve nuk ja kemi varë për Ditelindje, edhe nuk e kemi dhënë asnjë opsion për Ditelindje dhe i kam thënë gjithçka
shokëve të Dartit, ose gjithë njerëzve të afërt të Dartit i thonë që janë në një udhëtim, kanë diçka tjetër për të bërë, në mënyrë që mos ta presi fare që ato njerëz që do të jenë te Ditelindja të jenë aty. Unë tani do të ikë te Plaza, sepse aty e përmenda që do ta organizojmë, do të takoj Sara Event, që po vendos ato detajet. Dhe në orën 6, tani është ora 2, në orën 6 do të vi edhe Heliosi me ushqimet e tyre. Me siguri do ha diçka aty sepse nuk kam ngrënë asgjë, pastaj duhet të bëjmë gati, duhet të vazhdojmë shtrimin te Darti, ka shumë gjëra për të bërë. Kjo është një gjë gjigante që është baneri. Tani do shkoj si po shkon, do shikoj të përelësh. Do shkoj si po shkon punimet. Isha shkoj një të gjë mirë, ashtu siç e kemi planifikuar që do shkoj. Dhe po e thoya, Darti nuk e dishon fare këtë gjë, domethënë as nuk e imagjinon në fakt, se e di që duhet shumë kohë që të organizosh diçka të tillë. Edhe e fare pret mbase pret që të vinë në një njeri nga ata afërmit, po, ashtu gjë tjetër jo. Këtu po punohet. Kjo është pjesa e banketit, që do ulen njerëzit këtu. Sa bukur. Këtu mund të ulen të vinë diçka përpara se të vijmë ne. Dhe tara. Ç'kemi? Si jeni? U lodhët? Ua, sa ka ndryshuar. Sa bukur. Kjo është Gazi, është baba i Sarës. Sola edhe këtë banerin gjigant, që kemi si jeni. Si e? Ua, sa bukur. Po se s'po të shikoja. Si e? Mirë. Ka dhe shumë bukur. Nuk e ka Ditelindjen sot e ka nesër. Dhe ka 12-ën. Sa bukur e këto. Ka dhe shumë bukur. Mezi po presë kështu, ta shikoj edhe me dritat, të gjithë. Këto janë ato yjet që do vendosim? Do vendosim në lartë. Po. O mirë se s'do ta tregojmë gjithë efektin. Turan të gjëra për fund. Po. Okej. Po banerin si do ta vendosim? Unë kam marrë një tjetër. Ma trego. Faleminderit dhurat nga ju. Shumë faleminderit. Neve kur të vim, do hyjmë ne, e kuptoj që mos ta, po, që mos ta kuptoj. Okej. Ata kur të vinë, do vinë këtu dhe duhet i drejtoj njëri nga ata djem që të hypin këtu, që të shikojnë gjithë këto gjërat e tjera. Tani është ora 8. Jam super vëmër të përgati vetë, po duhet të bëj një check-un final, shikoj se është çdo gjë okej. Më pas do vi Altini i famshmi për të bërë xhirimet e tij super të bukura. Altin Celmeta besoj i njihni. Tani po pres që të vjesh sore një herë. Neve do mendojmë që të vim nga poshtë, ndryshe nga të gjithë tjerët që do vi nga këtej, dhe menduam që t'i fikim gjitha dritat, në momentin që unë do lajmëroj njërin nga personat e ftuar që do vim, dhe në atë moment, sa po të lajmëroj që jemi duke unë gjithë ose do dëgjohet, se do jetë qetësi, të vini ndonjë muziku diun për surprize. Që preferenca që kemi qef? Tani, këtë da të shpjegoja. Tani, e para, pallavan, harroj. Nuk e dua fare. Jo se ka njerëz që e kanë qef, e kupton? Ka njerëz që kanë qef, po unë nuk e kam qef fare. Hej, e di që ju fola pak më përpara, tani do t'ikim tek eventi që ju fola. Do t'jem e Dartit, ngrinë vetu, edhe eventi është tek Plaza. Me zi po presë që t'ikit të shikoj se çfarë kanë bënë ndryshe, edhe të shikoj gjithashtu edhe arredimin, edhe ato bijuterit, sepse normalisht do na japin edhe bijuteri.
Sa bërë kjo gjerë këtu. Ja ma është këtu direkt. Se ty për ma është nësarë. Ne da një për një shqitemi, urë mos t'jemi të parët tek eventi, se shumë qëtëzi. Apo jo. S'ke për që njërë parë. E që sot të vonuan për ideja. Mirë që nga këtu e hapura. Mos kemi ardhur shumë herët? Më duke se kemi ardhur shumë herët. Without rhymes, without words.